Mirëmëngjes, miq të dashur, dhe mirë se keni ardhur para ekranit Ora News. Jemi takuar së bashku edhe sot, sidomos me ambisat ato që tani duhet jem para ekranit për të shënuar edhe ingredientët për bërës së recetës për ditën e sot, me një recetë që vjen nga Shef Titi si sugjerim. Mirëmëngjes, Shef Titi. Mirëmëngjes, Rudina. Është një recetë mediterane. Jemi brenda territorit, po. Kufijve të Evropës. Është një pjesë e veçantë e mishit që quhet kundra fileta. Është kjo këtu. Ti ke lidhur me spanko? Më duhet që të jetë në formë cilindri. Dhe prandaj kam lidhur me spanko gatimi, është spanko gatimi. Okej? Kjo është fileta. Që pa humbur kohë, mua më duhet të ta lyej me pak vaj. Ti ke zgjedhur të përdorësh, ne kemi zgjedhur të përdorim vaj Naltis, një nga produktet më të mira të kompanisë Aves, që gjithashtu keni mundësinë ta gjeni në të gjitha pikat e shitjes së Ecomarket. Okej. Hapi i dytë është piper kokër dhe krip guri, që është krip e trash. Po, e shoh. Okej. Më bën përshtypje kjo zgjedhje sot. Po gjithsesi nëse ti thua që nuk duhet shumë e kripur deri në fund, unë të besoj. Pa shkuar larg, mua duhet që ta skuq për 3 minuta. Okej. Pra 1 minutë, 1 minutë e gjysmë në çdo anë dhe do të kaloj në të tavën e vocit, në mini tavën që ka një bishë të veçantë, në furrë në 180 gradë. Madje edhe 190 gradë do jetë okay, për arsye se furra është në furrë me qarkullim ajri. Okej. Okej? Dy lugë vaj, lutem. Dhe të kapsen. Pa tjetër që duhet anisim nga mishi, sepse është pjesa më rëndësishme e kësaj recete që kërkon më tepër kohë për të realizuar, sepse do të skuqet në tigan e mëtej do të kalohet në furrë. O bë vaj? Normalisht, unë thash që ky lloj mishi bëhet shumë shpejt, pra kemi 2 deri në 3 minuta për çdo anë, dhe në furrë për 10 minuta. Okej. Pra unë s'mund ta quaj këtë që na do shumë kohë. Kjo është pjesa e kontra filetës, të diqit. Është një pjesë që është bënda shqyru skurizohet, vazhdojnë dhe ege kofta. Dhe të shkoj gjitha aroma mishit. Një rëtullim për t'u ka udisur sa më mirë mishe. Shumë pak. Da, si stasht, dhe të 2-3 minuta, mishi dhe jetë okej. Okej, baroj. Jem qik atë tavën e lovit. I vendosim direkt e këtava, e cila pas pak du s'kaloj në furë. Okej, direkt e në furë. Aroma fantastike ka pushtuar kuzhinën e Ora News-it këtu. Një mish i cili është skuqur në fazën e parë të ti, ndërsa du të marri dhe pak minuta tjera deri në fazën përfundimtare. Atere, unë të bëj gati kërpurët, dhe të kaloj për sëri ke këndi imi dashur i gatimit. Këtere përdorim edhe bishtat e kërpullave. O, pa tjetër. Prerje në copa mesatare. Të ka shumë si gjysë më hëmë. Mosarëm se kërpullat dhe skuqet me gjallë. Po në të tiganë që neve skuqim atë gjënë, në mrekullueshme. Që ende kalon një aromë shumë të ndjeshme, ndihet në të gjithë ambientin,
më sa duket pak nga skuqja, pak nga ajo koha që do të marri e nevojshme në furr, e në këtë kohë ne arrim të përgatisim pjesën tjetër të recetës, që përqendrohet tek kërpudhat dhe jo vetëm sepse kemi dhe masën që e shoqëron atë. Pra do bëhet një kombinim, siç e tregova edhe parë, Udina, ndërkohë që unë sapo barova me prerin e kërpudha, më duhet që të përgatis dhe qepën, gjysmën e kam bërë, por më duhet e gjysma. Pra, në total një qepë njom, që në hynë në punë për kërëtë. Një qepë njom e kam këtu, kam marrë vetëm bishtët, kurse të tjetëra kam marrë komplet qepën e njom. Të barën dhe e shqipën. Më duhet një lukë e ndyrë, në këtë radhë është gjallë. Shumë mirë kombinimi perfekt i gjallëpit të vitam dhe vajtaltis. Kam akoma kripa dhe biperi zi i skuqjes së mishit, që të t'japi kërpullave i shije perfekt. I kemi kaluar edhe kërpullat me njërë në tigan. Ato do të marri një skuqje të lehtë, një zbutje, e cila do të bëjë që të shkripërohet edhe shija e kërpudhës, ndërkohë me yndyrën. E ndërkohë që pas pak do të shtojmë të tjerë për këtë recetë, një nga komentet e mia ishte kur pak se do të shtojmë pak verë të kuqe, gjithashtu dhe më pas konjak. Tash kjo është një recetë që të de. Megjithatë, kjo mbetet për të provuar në fund të kësaj recete. Po normalisht janë receta mediterane. Në këtë radhë shuarja e kërpullës drejt në verë, po, si thash, shumë receta kanë të përfshirë brenda në verën, dhe në pamundësi, apo nëse ambisat duan që ta evitojnë këtë përhirë të religionit, mund të përdorin ufull të kuqe e mollit, ose ufull të bardhë të mollit gjithashtu. Kështu që shumë e thjesht për ta evituar. Shoh që kërpullat janë gati dhe vazhdojmë me dy lugë verë. Erdhi radha e verës. Edhe në rrgo, unë jam shumë i knaqër me këte. Duhet të hedhë të ke pjata të hedhë kërpullat. Kështu ku je, të dhim. Tere, një nuk vajt, po këtë i këj tigan, që neve bëm kërpurën, të nëzhet vaj dhe më duhet të hedhë qepën. Qepën e njom. Rada e qepës e njom të prerë hollë, një gjurë jeshile e këndshme edhe për këtër e recet. Në mënyrë që të ndrike qepën, nuk duhet të skujet që fort, më vësh gati atë gjenë që të de, konjak. Nga verrat, le të kalojmë të konjaku, pas pak. Shia në total ndihet që në aromë dhe është goxha përmtuese, ma do mendja duhet të jetë edhe shia aroma e mishit që është në furë ndërkohë. Ne përdorim këtë kohë për të përgatitur pjesën. Bën 10 minuta, s'mamë nëse bën 10 minuta. Ende jo, por jemi shumë afër. Gjithsesi, nëse ambisat kanë termometër, 120 gradë do të jetë temperatura Celsius, do të jetë temperatura e brendësisë së mishit, atëherë është i bërë në masën e dobët. Është medium rare. E ulim pak zjarrin, Rudin, më ndihmo me konjakun. Panën të dhëm. Një sekundë, sa të avulloj pak konjaku. Okej. 200 ml pana. Një dhe dy minuta do jetë që përzirje
me zjarë mesatar. Dhe të bësh gati mustardët. Patjetër. Varen mustardën me kokra, që është një mustard shumë e veçantë, që unë zakonisht e përdorë ke supat, dhe mustardët Dijon, që është një mustard gërgja e këndshme në shije. Që quhet whole grain mustarda, pra është një mustard me kokra. Originali quhet filet mignon, edhe një luk lutem, me salsë mustarde dhe kërkulla. Dhe pak, ndoshta një luk është okay. Një luk. Pra mbi zotron shija mustardës, tashti mua më duhet të nxjerr pak vishin nga furra dhe do ta mbështjell me letër alumini që të hapet lagshia që ka mishi brenda në të gjithë sipërfaqet. Okay. Duhet provuar patjetër ky mish sepse mbi të gjitha realizohet në një kohë shumë të shkurtër. I skuqur, i pjekur dhe i përfunduar këtë pjesën e tij. Edhe duhet që atëherë mishi do të ketë mundësinë që të shpëndaj atë jemi shpërngullur për herë të fundit për të bashkuar kërpurdhën me kremin pana apo krem mustardhe, pana mustardhe, faktikisht duhet vetëm lëngu kërpullave që të avulloj pak, ndoshta. Që të avulloj pak. Mbetet vetëm shërbimi i kësaj pjate. Tashmë Wow. Lovely aroma. Mishi që nga bërë në formën më të mirë të mundshme, duket që i ka depërtuar nxehtësia në brendësi. Nëse e lëmë akoma, hym bëjmë krim. E kuptoj. Kjo pra duhet edhe mishi të jetë me këtë ngjyrë, ta ketë lëngun brenda. Po. Por nuk kemi përfunduar këtu sepse tani shtohet edhe pjesa tjetër e kësaj recete. Të lutem. Po. Një aromë vërtet shumë e këndshme, nuk e thash kot që është dhehëse sepse është një kombinim perfekt i verës, i konjakut, i gjithçka tjetër që është shtuar në këtë recetë dhe zbukurimi ka atë pjesën e vet që i jep më tepër shije dhe lezet pjatës në momentin kur përballemi me shikimin e parë. Mbetet vetëm për të dhënë një mendim përfundimtar. Atëherë, kjo është dhe përfundimi i kësaj pjatës surdina. Mund të shtojmë pak majdanos, që unë kam shumë afër. Po, me gotën e Ora News-it. Edhe aroma e majdanozit që nga gjëja dominuese. Kjo është receta për sot, të filet mignon ose kontra filet de vici me salsë mustarde dhe kërpurdha. Fantastike. Mirupafshim. Ne shihemi nesër.